një komentuar në lidhje me videoskandalin e nxjerrit. Nuk e duhet ta komentoj. Ajo flet video vetëm, nuk kam çfarë t'i them unë. Besoj se qeveria ka marrë vendimet e duhura. Prokuroria jam informuar që është në procesin e duhur. Historitë e tjera janë histori të cilat duhet i gjykoj morali shoqërisë, edhe patjetër që bashkohem me opinionin publik që skandalet kësaj natyre meritojnë dëshkim shëmbullor.